Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju përshëndes, uroj të jeni të gjithë shëndoshë mirë në këtë emision që po na ndiqni në këtë kohë të rëndë pandemie ku kemi bërë xhirimet. Megjithatë, jeta vazhdon, puna jonë vazhdon, duke inspiruar edhe nga këtë emision e arkivore që po nxjerrim nga pasioni me të cilën kanë punuar ekipet e televizionit, por edhe artdashësit apo të tjerët gazetarë të cilët kanë sjellë atmosferën shoqërore dhe kulturore të viteve të mëhershme. Jemi në vitet 80, pra jemi nga fundi viteve 80. Ky është një emision i vitit 1987 dhe kemi të plotë të xhiruar shoqërinë kulturore artistike nga Veleshta, të quajtur Shpresa. Është një shoqëri kulturore artistike e njohur, na sjell këngë shumë të bukura, valle dhe një atmosferë shumë të bukur në magjinë e bregut të liçenit dhe të livadeve që plotësojnë atë natyrë aq të bukur diku andej nga liçeni, nga kufiri. Të gjitha ato fshatra janë të bukura e në mënyrë të veçantë Veleshta e famshme. Ta ndjekim emisionin. Thank you.
kërkoj. Ua i pëse s'pon ka, alesh zanin e tan t'ho kur t'i qoj. Kora shkrin nga ma, Tim kërkon, un kërkoj. Ua i pëse s'pon ka, alesh zanin e tan t'ho kur t'i qoj. Kora shkrin nga ma, Tuaj pëse s'pon ka, alesh zanin e tan t'o kur t'i qoj, kora shkrin nga ma ne to. Tim kërkon, un kërkoj, tuaj pëse s'pon ka, alesh zanin e tan t'o kur t'i qoj, kora shkrin nga ma. Kërkon, un kërkoj, tuaj pëse s'pon ka, alesh zanin e tan t'o kur t'i qoj, kora shkrin nga ma ne to. Tim kërkon, un kërkoj, tuaj pëse s'pon ka, alesh zanin e tan t'o kur t'i qoj, kora shkrin nga ma.
Oh.
Thank you.
Shoqëria kulturore shpresa nuk funksionon më si shoqëri. Ndoshta këndohet sigurisht në Veleshtë apo dhe në zonat andej të toskërisë shqiptare këtu në Maqedoni, por në një bisedë të mëparshme që konsumova me ish drejtorin e shoqërisë të viteve të mëparshme, më tregoi se shoqëria shpresa është nga të parat shoqëri që është formuar në trojet e Maqedonisë, shoqëri kulturore artistike shqiptare, por që nuk ekziston më. Dhe kur pyeta për arsyet, një nga arsyet kryesore, thash largimi njerëzve me shumicë jashtë vendit në kurbet për të siguruar një jetë më të mirë. Dhe kjo vërtet është e dhimbshme, por le të shpresojmë se një ditë gjërat do të kthehen në vendin e tyre. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë, rishihemi në emisionin e ardhshëm.